Zotë Kryeministër, patyshim që raporti juaj me Macron është shumë special, dhe duhet të thënë që kjo ka I ka një vlerë të shtuar në atë që po përjetojmë të temi muaj mjalti midis të Tiranës dhe Parisit. Por klima në Paris mund ndryshoj. Nesër, pas nesër mund të jetë Le Pen në kryet të këtij vendi. Dhe mos jetë më Macron përballë jush për të folur apo për të negociuar. Nga ana tjetër, ne si vend, jemi një vend që le të themi kur vjen puna për të marrë helikopteri, marrim nga amerikanët. Kur vjen puna për projekte energjetike si Skavitës, Berisha zgjidhet e franceze, ndërkohë ju zgjodhet amerikanët. Pra le të themi, Shqipëria strategjikisht vazhdon të ketë Shtetet e Bashkuara aleatin e saj kryesor, le të themi që është konkurrent të rastin më të mirë në temi në sferën globale me Francën, konkurrencës në pozitiv. Me Francën. Pyetja ime është, për te këti momenti personal, a mundet që Franca të kthehet një aleate afat gjatë e Shqipërisë? Kjo... Ose çfarë mund bëjë Shqipëria më shumë? E para ne kemi hedhur një bazë, edhe pamërsisht se bazat si kjo mund të hidhen dhe hidhen vetëm përmes komunikimit edhe përmes lidhjes dhe krimi një afrimiteti mes liderve, vëndet si Franca nuk I ndryshojnë këto baza pastaj se vinë dy lider të tjerë. Sigurisht që çka na takon ne dhe çka është shqetësimi I madhe dhe sfida I me madhe është që ky pozicion I ri I Shqipërisë në arenën ndërkombëtare mos jetë një meteor, një periudhë kohë që lidhet me qëndrimin tim detyr, po tjetë një pozicion I Shqipërisë që kthehet në një vijë të traditës politikës sonë tjashme, duke filluar nga qasja, jo më me atë servilizmin provincial karakteristik për shumë vite dhe as me kashillëkun po provincial dhe me shpërthimet po provinciale si që ka ndodhë në një rast në shkuarën që I kanë kushtuar Shqipërisë rëndë si për shembull në kohën e qarjes madhe me Shtetet Bashkuara në vitet për para shkatrimit madhë fizik edhe financiar të vëndit. Ne jemi një vënd I vogël, ne nuk jemi një treg ku Franca, Amerika, Kina, po kushdo qoftë luftojnë për të marrë teritore. Ne jemi një vënd I vogël, ne nuk jemi një vënd që kemi arsye që të ndajmë preferencat mes miqve, ne kemi miq dhe partner të gjithë, Shtetet Bashkuara janë një aliat strategjik I pazëvendësueshëm I Shqipërisë, po kaq strategjik dhe I pazëvendësueshëm Bashkimi Evropian, Dhe kur hyjmë të bashkimi Europian, pastaj kemi Gjermaninë, kemi Francën, kemi Hollandën, kemi Italinë. Për shembull, duke u kthyer tek ajo që the, në Itali ndryshoi. Në Itali ndryshoi qeveria, në Itali erdhi një parti me cilën ne nuk kishim asnjë marrëdhënie, erdhi një parti me një lider që shihej si djalli I zi që mori fuqi në Romë edhe që do turbulonte gjithë Europën, edhe një parti që nga I pamja e ngjyrës politike ne nuk mund të ishim më larg se sa ishim dhe sot marrëdhëniet tona me Italinë janë më të mira se kanë qenë ndonjëherë. Marrëdhënia ime me kryeministrin është një marrëdhënie e shkëlqyer. Kështu që kur hidhen bazat nuk ndryshojnë bazat sepse këto vende funksionojnë me respekt për muret që ngrenë dhe që duan të ngrenë më lartë. Jo, hajde hiq gurët se I ka vënë ai tjetri, ose hajde hap gropën se këtu gropën që ishte mbylli ai tjetri. Ka një vend evropian që nuk e mendon kështu si e mendojnë Franca dhe Gjermania dhe Holanda sot, por për këtë më njëherë pas publicitetit.